No quadro të aktiviteteve për forumin e gruas u mbajt sot një event i organizuar nga AKR-ja. Një fjalë rasti patën sekretari për gjithshëm i AKR-s, këshilltari Bexhat Pacollit, si dhe organizatorja e eventit. Në mesin e të gjitha grave ishte dhe mësuesja e parë Bexhat Pacollit, e cila u përcjell me një mirënjohje. Do të ceku se presidenti ynë zoti Bexhat Pacolli me punën dhe angazhimin e tij në rrafshin ndërkombëtar i vetëm i ka sjell Kosovës mbi 30 njohje. Domthonë 30 njohje nga shtetet e ndryshme të botës. Kretë këto janë arritur në koordinim të plot me nunin e pavarësisë sonë Shëbat dhe Alatet, pa të cilët nuk do të ta gëzonim këtë shtetë që e kemi sot. Marveshjet e Bruxellit dhe të orit kanë mundur të jenë ma të favorshme, po të kishim qenë për çdo veprim tonin të përkrahur nga miqtë tanë dhe po të ishte diplomacia jonë ma në nivel. Parimisht, marveshjet ndërkombëtare duhet të jetësohen, kështu si që dronë punën me këtë presion që vjen duke ushtuar dhe që do të na rrinë mbi kokat tona si shpata e Damoklejot, duhet të zgjedhim në të më të mirën e mundshme. Kosovës më shumë se kur i nevojitet uniteti i forcave politike, kur kemi të bëjmë me tema tjetike për vendin, e në veçanti për bisedimet me fshiun verior, Serbin. AKR-ja gjithmonë e ka dhënë kontributin e saj dhe në të ardhmen të vazhdoj të jap në të mirë të vendit dhe kombit. Për mes fondacionit Bexhat Pacolli, shumë familje janë strehuar, shumë student janë përkrahur me bursa, shumë të tjera gra janë përkrahur me projektet e tyre. Po ashtu, presidenti Pacolli ka qenë mbetët shtylle familjes dhe shoqërisë, ku ka përkrahur shumë gra me idetë e tyre. AKR-ja ka të reja dhe të rinj, që gjithmonë kanë qenë e janë të gatshëm me i shërby këti vendi. Këtë e kanë dëshmuar dhe për dëshmojmë edhe sot me prezencën e juaj në këtë temperatur 33 gradë. AKR-ja ka qenë promotori shumë zhvillimeve në vend, për krase ideve të djemve të vajzave të reja. Këtë do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Zonja të nderuara, pjesëmarrja juve tregon se ju jeni afër AKR-s me idejt për biznis, me idejt për përkrahjen e juaja si gra që dëshironi të jepni këti vendit. Jemi së bashku me presidentin Pacolli dhe gjithë strukturat AKR-s që të keni përkrahjen maksimale, të arrini përkrahjen si OJQ, si gra të biznisit, si gra të projekteve të vogla dhe të mesme. Duke ju falënderuar për bashkëpunim, uroj të vazhdojmë me punë të mira për Kosovën. Ju falënderoj për vëmendje nga zemra dhe njerë ju përshëndet shumë dhe ju uroj që të keni ditë të ardhme të Kosovës së ditë të mira. Falënderit shumë. Mirënjohja e parë shkon për zotrin Remzie Hyseni. Urime dhe faleminderit shumë. Edhe me radh kemi zonjën Sofie Klokoqi, mësuese e presidentit Pacolli për ndarjen e mirënjohjes. Ftojmë zonjën për një fjalë rasti. Kjo ditë e madhe, vërtet e madhe për Kosovën. Por e madhe edhe për ne të gjithë. Këtë e madhat, po kjo ishte një mirënjohje për të gjithë. Me juve bashkarisht e kom mbrikt këtë, si shave që vetën. Tu fillu për mizeinis, prej makollit, prej prët. Kështu që me të gjithë në gjitha. Ju falim deri, a një herit, u dëshërej
Gjitha të mirat presidenti që e kemi më të mirin në botë. Kështu, dhe me shpjallë të bukra për të.